Shkoi në spital për të bërë nënë një fëmije, I lindi pesë vajza. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në ambikapur të Indis, një grua që mendon të se ishte shtatzën me një fëmijë, ka qenë më se e befasuar me lindjen e pesë vajzave. Kur Manita Kumar u dërgua në spital në javën e 26 të shtatzënsis, kujton të se mund të ndodhte më e keqja, sepse para 2 vitesh e kishte humbur fëmijën e saj të parë. Manita ishte shqetësuar në fillim kur nisi lindjen 2 muaj para kohë, por 26 vjeçarja lindi 5 vajza të papritura më 2 prill në një spital në Ambikapur, India, raporton Times of India. Të gjithë 5 bebat peshonin afërsisht rreth 1 kg në momentin e lindjes. Burin e Kumarit, Umesh, I thatoi se ata ndjeheshin shumë të bekuar që kishin të gjithë këto fëmijë, pasi Manita kishte lindur një djalë 2 vjet më parë, I cili vdiq shkurt pas lindjes. Çifti nuk kishte mundur ta bëjë një ultraz këtë herë dhe Manita ndjehej krejt normale gjatë kohës së shtatzënisë, prandaj nuk kishte asnjë arsye për të besuar se ishte shtatzën me më shumë se një fëmijë të shëndetshëm. Me t'i nxjerrë vajzën e parë, mjekët kanë mbetur të mahnitur edhe me 4 vajza tjera që kanë lindur në mënyrë natyrale, brenda gjysmë ore. Një përditësim më I ri nga të I tregon se ëma është ndalur më pas në spital, bebat mbeten në kujdes intensiv neonatal. 4 prej tyre vuajnë nga ikterus dhe ka shqetësime për madhësinë e tyre. Prindërit ishin të shqetësuar se si do të mund të përkujdeseshin financiarisht për foshnjat dhe të gjitha faturat mjekësore, por administrata e rajonit të Ambikapur do të ofrojë ndihmë financiare familjes. Ndërkohë, prindërit pranojnë se kanë gatëruar emrat e vajzave, të cilat quhen Ia, Jan, Yoti, Igayasa dhe Jania. Fatimir për këtë familje që papritur u bë e madhe.